On ne se voit rien au cul. Allô, allô, Zoti Berisha. Ishte konë sotë Champions League. Po Zoti Berisha. Jam stadium. Jam stadium, ha. Të nderuar zonja dhe zotri. Po. Ju faleminderit. Ju themu çuj. Ço ndeshje? Zoti Berisha, Isha, Isha. Është, është. Triumfi fitore demokracisë, si, si. Që do të rufoj në qëtë të majtë, majtë. Do të duja. Se unu, se juni. Rop të rijaja. Rop të demokratia. O, Zoti Berisha. O, smoltash, o puri dhe o të smoltash. A, smoltash, Zoti Berisha. O, smoltash, po leken, o leken. O, Zoti Berisha, të ashtë i mos. Jo, Zoti Berisha, se ne para gjusë more ne prezentuam që u jeni këtu rreth ishi të ambjente të topit. Po, i ka unë mërzita, shkova të shosh si është situata në stadium. Po, si ishte situata? Dhe si pas informatave të mija, ishin ardhë bluze me Altrax. Po, ishin ardhë fanela me dioksid cianuri. Ka dhe nga ato ferma të shu që... Bilbili Albitit nuk e si ishte pistolet. Po, Bilbili ishte me pluton të varfëruar. Bilbili me pluton. Kurse takat e kundër shtarve ishin normale. Më nga tregoj, po topi, po flamujt e ansorve. Po topi, topi. Kusho, takat e lojtarve tanë ishin me helm kines të vitit 3200 para erëson. Që për andoris dëmcu. Dëmcu, po topi. Jemi stop. Po topi. Duhet mbaj për gjithësi për atë që ka ndonë të pjesë një. Jo, topi futbolit. A, topi futbolit. Po. Topi ishte 4 orë. 4 orë? 3 godë. Që në këtë vënd ka barazi. A, normal. Kumbi 6 jek, që të bi jek zysh. Po një zarë. Po pate ashtu, maje. O Zoti Berisha, Dorçia, arbitrat me ato flamujt e tyre ka problem, mund të ketë në fshehur në gjë flamur? Po, tekniri për arbitrave anësor që ishi dërguar nga FIFA, u gjet 40 kg kokainë. E kompresuar, gati për t'u dërguar, e ambalazhuar për t'u përdur, për t'u pirë me hundë dhe me dur. Se kjo procedur nuk duhet zvarritur. Harrohet. Se unë të vej prangën dore të fusë në mur. Mos e që tavën. Pavashqise me 4 dur. Unë jam bur. Po? Po bur me ratë fort. Mirë, o Zoti Berisha. Po. Dita së Valentinit, në Shqipëri është këtu e gati si fjesë kontare. Uroj, këtë ditë. Po. Si gjithë shqiptarët. Më në gjithë se kur. Po. Më afër se kur. Më ngrotë se kur. Sepse s'keni për pas drita ditë, kështu që rrini afër afër. Zoti Berisha, ne kishim në fillim të emisionit. Mimozat kanë dalë që në ndorë. Kjo është merit e qeverisë tonë. Sepse ne kemi shkaktur ngrojen globale. Në mënyrë që 7 marsin të bëjmë 7 nëntorë. Po mirë, po triumë presë derin mars për Mimoza. Po mirë, 14 shkurti do s'kojnë kërri, ka po? 14 shkurti pa. Nuk është një datë që ka pajme një qa që ka... Zoti Berisha? Po. Në fillim të emisionit sot kishim Zotin Rama dhe tha që në 14 shkurt opozita ka vendosur të bëj një grev dashurie, demonstrat dashurie. Adi, po. Mos pi më LSD. Po si mund të flasi një legen? A ka zë legeni, pësër që mu? Po si mund t'je demonstrat dashurie, Zotin Berisha? Po së tri, a i është një legen i infirturur? Po? A i tha që të darim nga ku... Datë 18 shkurt... Jo, 14, thot! Po Leqa thot... Leqa thot e të darim 18... 14 e kam zanë që në 2006 nuk... Datë 18... Po? Do shosh gjithë gjyra të Ilberit në bulevard... Që janë? Si kom... Që është flamuri... A, është flamuri, është sa bukër me ndonaj... O ti... O ti... E, mos qesh, o qesh, më sëmurojnë portokalli unë, së tri... Jo. Me që Rafael, Zoti Berisha, do vishë e ditë në Portokallita, shikosh live? Unë të Salep të kom shumë qef. Salep, më të më thuaj, do të më shumë të shumë. Të vlerësoj për gjakun tanë të blu. Zoti Berisha? Për militantizmin ta të tregur. Sepse, ku e këtë i linje?
Unë e kam korrik zoti Berisha. Korrik zoti Berisha, më ver kalica. Kur shoku që ka afër të gjym çadrën mbas kokë. Edhe unë do të vi për vizitë për ditë. Po pse zoti Berisha? Ajo mund të jetë motra jote. Zoti Berisha mund të ishte motra jote. Po pra. Mi po të rimbushur kartë. Po të shtypi dy. Po të lidhë me shërbim për të dekretit. Po pra ne tarifën çfarë? Shtypi tre. Oj, ne tarifën po. Po. A shkrimtare mi? Ajo është një shkrimtare zonja. Jo, zoti Berisha. Çfarë është? Këta tarifa është po, ajo si dramaturge pëlqen shumë. Jo, kjo është farmacistë zë të bëjshë. Po, mos si aktore. Po. Ka shkëllqyën skena dhe operat e skala, skela, skola. Skela, skela, skola. Lala. Skela nuk lusot. Zotë Berisha, po Prifti mund tjetë në sulm prap kundra ekipit kundrështar, qeveritar. Prifti po lu kalqeto me qimka, zotri. O, kalqeto me qimka, po. Mirë, më pëlqeu ideja. Zoti Berisha do të ndihnin, do të bënin një ekip ju të PD-s kundra PS-s 6-6 në Kalçeto? Po. Këto kishin ekip. Pep Idrizi është. Kush është? Pep Idrizi. Ti thua Pep Guardiola është Pep Idrizi, trajner, ha? Po. Idrizi. Trajneri i tij apo Amnese? Kurse Palok Mourinho e kemi për Portier? Kisha e kipi që? Jo, është trajneri pjesës dytë. Po, portier këtë do vësh, portier këtë do vësh dëja. Portier, tulmus, mes fushor, qëndër mbrojtës. Po? Mbrojtës, dhe gjitha këto, gëj! Jam vetë. Eroj, gëj! Êshtë vetë! Do më thënë ti të lusht tek bu, po nga pëseja, kush me ndonë mund qëtë? Kush me ndonë mund dhe? Kundër shtarët e tuj? Që ti ti rafë shkollaj? Ashtu. Letë vim, gjuj kush doj. Mirë pres çdo penalti që do fitoj. Aha, okay. Ju falenderoj. Faleminderit ju zot Berisha. Ja shumë a ka mundsi pse ta mbyll të bëj një montazh të vogël? Po, na bëj një montazh dona, dona. Jemi ku vetë për shteti. Në stadiumin tani Berisha. Duke ndjekur veshje me disë dy skuadrave. Talikistan dhe Berishistan. Veshje që vlerë për të titullin e Stala Champions League. Për më shumë në ndishtë në www. Stala Komerko Tu Vuvuzela e Vuvuzela.com. Falenderit shumë, ishim në lidhje me grupin.